two. Në përputhe, në është një super atmosferë në studio, ma dhe gjithë konkurentët ishin duke kërcyer përfshirë këtu edhe Nedën me Kastrën pare se në të dilnim në transmetim. Tani jemi të shkrythur, jemi të shkriftuar, gati për një super maraton, goca, quna. Gati! Gati! Hajde! Neda dhe Kastro! Megi, përshëndetje, përshëndetje, faleminderit. Do mleroni pak. Ti e ke filluar për puthen, Megi, me atë shkopin që ndonjëherë duket si shpata e Mulanit. Ore, sot për tretë jot është komplet si luftëtarja Mulan, si e versioni për puthen. Fa Mulan. Faleminderit, Neda. Që më vlerëson për pjekjet e mia. Ha, kisha një pyetje, doja pyetja publikun si e kanë bërë gjumin e natës. Mendoj që është pyetje me shumë vend. Mbase duhet ju pyes dhe ju të gjithëve me radhë, por nuk e kemi kohën. Fatkeqësisht, por reflektoni pak. Sa i rëndësishëm është gjumi i natës, okay? Se vërtet jemi në përputhje, por rëndësishme është që ta bëjmë gjumin të qetë. Mirë. Lejohet të shikoni vetëm ëndra me njëri tjetrin. Ne ju luajmë të në ëndra. Dikush shikon ëndra, dikush i realizon. Realizon. Je shumë larg me datë. Është një specie i ri që në fakt që fle një herë në 6 vite edhe gjithkohës pastaj rri zgjuar. Imagjinoje nëse gjithë bota do të nuk do të flinte kurrë, për shembull, se çfarë lloj devijance, çfarë lloj rrjedhi do të kishte gjithë planeti e njerëzimi. Ato do të dashuronim nëse ne nuk do të flinim gjithë. Asnjë. E dyshoj. Do kishte Kastro, shiko. U mendoj që jemi nga pak. Se në fund fare edhe pas. Jemi nga pak i rich. Edhe pas aktit në fund fare për shkakun do flesh gjum. E kupton? Po imagjinoj pas aktit rish zgjuar. Ka të tjerë. Edhe imagjino të kishit në një aty pas aktit që s'do fare ta kesh. Ka të tjerë që pas aktit duan një akt të dytë, kështu që nuk është vetëm. Po ti bëhet akti i dytë. Ua, interesante. Meta transgresioni modis 2024. Ti mendish tash. Nuk dua, nuk e di pse sa herë fillon të puthen. Edhe kjo tash i varet tash në varet se si është puna, gjysh sigurisht edhe te treta dhe e katërta, ajo është varësi edhe ku. Mos eksagjerojmë. Tash nëse jemi voskopoj, me pak ditësh pa u futur detajeve, imagjinoje po them që nuk do flije gjumë dhe pas akti 2, 3, 4. Vjen një moment që do flesh gjumë. Vjen një moment pas i bën përputhen çdo ditë për gati 4 muaj që të flet subkonsciencia. Kastro, mund ta themi këtë? Një pyetje shumë e shpejtë para se të kalojmë. Cilët nga ju do doni një akt të dytë dhe cilët nga ju duan të flenë pas aktit? Ngre dorën kush do një akt të dytë? Gota? Nuk duat fle. Po ju të tjera që se ngrinë nuk kapë të një. Nuk duat fletur ne. Bas aktit pari, për gjumë. Jeni për gjumë. Apo janë gota shumë do mirë. Si gota të mirë, se ato që duan shumë se një aktë, janë gota fle. Jo, ato janë, Kastro, ato nuk hanë, se janë në përputhe dhe nuk kanë energji mjaftueshëm. Nuk hanë ushqim, proteina mjaftueshëm. Quna ti që gjithë për aktë dytë? Megi, mos ka boj? Gerti ishte për aktë dytë, se sa ideja ishte për gjumë. Nuk e do ta zgjidhni këtë po. Da ndryshoj unë? Da ndryshoj. Si do ndryshoj më gjerë? Do t'jap energji. Unë do flej gjumë. Po sa kale? Do t'jap protein. Pare si shko akti parë. Vitamin i shpirt. Parë, akti parë për se. Mirë, tani. Po zjati akti parë. Mos fantazojnë kalë, se pas e fillon bëjt pak i sikrit shumë programe. Jemi dhe akord të gjithë. Vazhdoj, me që se po fliste sa Idja dhe Gerti që nuk kanë pika takimi tek akti, ishte në fakt një bashkëpunim shumë i bukur ai që pam në fund të vitit kaluar, kur Gerti bashkë me nënën e tij bën një surprizë shumë të bukur për Saidën në studio, që është shoqëruar me emocione shumë të forta, dhe Saidi është emocionuar shumë. E natyrshme kjo, duke marrë parasysh edhe të gjithë eksperiencën e Saidës në përputhje, ku ka kaluar, le të themi, disfata të një pasnjëshme, apo jo, Saida? Gerti në fakt ka patur dëshirë të dalë në një takim me Saidën për një kohë shumë gjatë, dhe më në fund, ai takim është realizuar. Gerti na krijoi pritshmëri të jashtëzakonshme, ai tha që ky do të jetë takimi më i jashtëzakonshëm, më i bukur. Para se ne të ndjekim takimin, të për cilin edhe unë jam shumë kurioze se nuk kam shumë informacione, Gerti, a ishte vërtet aq i jashtëzakonshëm sa shpëntove? Po, në të drejtën po. Saide? Ishte takimi i jashtëzakonshëm siç e premtoi Gerti? Më shumë se ti duhet. Më shumë se ti duhet? Po. Për ty s'ka një gjë më shumë se ti duhet. E meritoja dhe e bona. Po mirë, unë e vlerësoj. Më i bukur se po themi, nuk po përmend asnjë emër takime të tjera. Më i bukur këtu. Po? Po. Ua, hajde ta shikojmë një herë çfarë ka ndodhur. Na grit nga lekët me këtë takime. Ilëm të shikojmë.
Gerti, ku na ke sjellur kështu? Këtu jemi stadiumi i Shqipërisë, kështu që bëhet pjesë për futbollin. Dalazë futboll? Jo, nuk dalozim. Thjesht një pjesë shumë e rëndësishme jetës time, gjithë faza adoleshenciale. Unë kam qenë lojtar shumë i mirë, luaja futboll nga 8 vjeç deri 17-18. O, ju më ngritë kështu në fundi. Do të regoj? Po, në më moshme. Po, tjetër. Po, se, ke dhe flokët? Sa i mirë që është, o zotë. Prejtë, se të bëkore mirë ftyrën, se ke ftyrë. A kështu i gjithmonë me femrën? Jo, me thë drejtën vetëm me ty. Kështu që i e unike, e veçantë, e vetëme, sa bubo që në prejtë, dali bukë ftyrën. Më zbë sqesh asu se për zotin edhe po jemi në janar, po shkrijem si akullar në ngush kryu që e mënë. Duhet të flasim pak për pjesën e studios. Po. Mami ti më, e ke fjallën për po, mami. Po, për mami normale. E pa pjesën që vesha fustanin. Duhet të falenderoj se fustani ishte bërë yllë, më rrinte shumë mirë. Po duhet të di dhe mendimin e mami të më. Mami im ka vërtet shumë qef, jo si mund të mendosh ti përshëmë për pjesën estetike që je bukur, ke trup, karakteri jot. Mami im, me thot drejta, ka ndërhy shumë me zgjedhjen e Saida, sepse do s'do edhe kur i prind ka ato syt për i vajzë, e ka ndiku, me thot drejta, e ka ndiku për të mirë, nuk ka si të keqe, do s'do familja o pjesë jetës time, kështu që... Nuk të ka thënë mami diçka për pjesën... Pëlqimi që kam dhenu për dikë tjetër shumë, nuk është ndikuar, ose nuk të ka thënë që shiko ti nuk duhet dalësh me sa ide se ka bërë këtë? Jo, fare. Fare sepse janë gjëne që ty të rritin. Duhet bashkë ma madhe, e kupto, gabimet, zgjedhjet që banë, të ndimojnë edhe me u rritë, e kupto, sepse o një farë pjesë që ti edhe duhet gabosh. Ajo pjesë mami tatë që thë që ka ngellë pengë shkolla, po si kur ta vazhdoje, për shembu? Mami me ka pasur shumë dëshirë që unë të bëhem police. Po për shkak pa mundësis, gjëra që ka ndodhur në familje, nuk e kam vazhduar. Edhe të doja të vazhdoja, ose për police, ose të vazhdoja modelingun. Modelingun? Po. Doja të vazhdoja, apo e ke akoma hapësirë? E kam, por që këtu në Shqipëri është shumë e vështirë. Mirë, unë si të Shqipëri. Gjithmonë bëhe pasërrejla në... Hape e të shofë. Tani? Hajde këto ke mundë. A do të ahirë dhe këta? Si du shte, për të leja pësirë. Unë presë këto, një këto presë. Gerti? Në moment që se i dja bo modele, thash bo... Se që e majta vetëm e kuptimin që se përqafova se si ishe aj seksi, bum, të ishë bum. Që kjo kja pjesa modeles, po po sigur t'i eshë policë, që të boje? Se janë super kriminil, të dish. Sigur? Po, super kriminil. Ti ke përgabime në njerë. Shumë gabime të vaja, po. Në fund bërg policë, në fund bërg kjute. Jem shumë i keqë. Pse e ke bërë që gabim? Pse? Me që që shumë bëja kamë në gabime, po da. Vajzde me sa gabime dëmë shtje. Dhe pranoj, a? Po, pa tjetër, po t'ishtë i police, po. Në moment që Saidja më kapi ke fyti, thosh, inshallah kamerët marrojnë baterinë, edhe të rria vetëm e Saiden. Deshë me shku në burg me Saiden, shkuaj në burg gjithë qefë. Të një do më përëntosh diçka. Po? Me që kam i surprizë për ty. Pa tjetër, pa e ndjur fare të tu. Do më përëntosh, mbyll syt. Maj syt mbyll. Do më mbash ty dhe kur të hecë, se mund t'lije. Po, mbajon, pa tjetër. Gati. Ke besim? Po. Me mëndi që më ta mbylli syt, se kam i surprizë për ty, thash, au, Gerti. Më ndovo se të bënim lojën, Gerti kishte që më gjëra në mëndjelë ti.
vënosu. Gerti. Si duket? Gerti. A di hap? Erda. Ku je? Tani, deri në tre, dhe hapës syt. Mirë? Mirë. Tre, dy, një. Dhe këtë vlogë më Ja, wow. Pasarela për misin. U çmen për të mirë. I busja shere e Saidës. Ne rijetuam në përputhen momentin e lavdishëm të propozimit të Kim Kardashian nga Kanye West në stadium. Në qoftë ti Gerti më thua që e ke propozuar për martesë në pjesën e dytë takimit, unë largohem. Do zbulosh. Jo, se na duhesh o Megi. Do zbulosh. Pas ka pas. Por nisi me shumë surpriza, ë Saide? Oh, shumë. Më dukesh shumë e lumtur. Shumë e lumtur dhe jo për surprizë, më shumë për që jam me Gerti që kam dalë në takim dhe ta njoh akoma më shumë. Edhe ndihem shumë mirë. Pëlqeu që Gerti kishte kushtuar aq shumë rëndësi detajeve për takimin? Po, shumë. Nuk e prisja fare. Fare na Gerti. Po mirë, Gerti djali i deklaratave të guximshme, do kisha menduar që Gerti do zgjedh një vend shumë intim për të dalë në takim me Saiden, ndërkohë Gerti kërkon të dalë në stadium, ati kërkuar dhe ndihmën e produksionit që dyert e stadiumit të hapen vetëm për ju të dy. Pse kjo zgjedhje? Pse një vend aq i madh? Po sepse pata qef që të ndriçohet ajo sa ideja, edhe stadium dritet maksimale aty ky. Kështu që e di që o më ke që më zor për prisja atë takim. Gati për shkatroja punën që boj, se po mendoja vetëm për atë takim. Ku ta bëj si ta bëjsh në siklet fare, total siklet. Po ta tani është emocionuar, ashtu është bërë me djerë se ta bëj këtu. Se për herë përdor trurin maksimal, e maj vetën, jam shumë sa ideja më lehtë këtë gjë. E dini që edhe kur kërceva e kom pa 2-3 herë në YouTube atë që ndodhe se nuk e di as vetë. Se ishte totalisht jashtë loje. Jashtë loje totalisht. Po ti i futu në lojë sepse burri zakonisht logjikon me 3 muskuj. 1, 2 edhe 3. Ja, skeleti. Ishte momenti që ti nuk po logjikoje me muskulin për katës, prandaj është edhe gjithë kjo gjë. Nuk po logjikoje me muskulin e parë. I se ti, ti ishe gjithkohës me ti ishe me muskulin e trurit gjithkohës aty apo me zemrën? Jo, me zemrën. I ke qenë gjithkohës me zemrën. Dy muskujt e tjerë i ke ishte lënë pa. Do të truri si punonte, dy të tjerët ishin po e drejtonin domethënë. E kuptoj. Se ke një moment tentativ për abuzimin lehtë seksual në asaj ide. Mund të ishte. Mund ta flasim edhe për atë. Do ta shikojmë. Dëgjoj, se nuk është mirë se ta bëjmë shaka një gjë që është rënd edhe dënohet edhe me krim ose përmendim si term, domethënë. Jo, ajo ishte e diçka doja të thoja unë. Ishte në humor, ne da ishte në humor. Po mirë, di pse mos e kthem në humor, se është një gjë që njerëzit e vuajnë edhe apo ta them në fund të takimit. Mos ta prish, jo, se nuk e prish fesën se mos e ndërrej veshin ti. Jo. Ska gjuar me ai. Do dalim në konkluzion. Jo, nuk duhet në konkluzion. Duhet të bëjmë pyetje se ai është çun i zgjuar dhe do ma kuptoj. Nuk kanë kaluar më shumë se 2 javë kur sa ideja ishte totalisht ndryshe nga ç'është sot. Po. Ti kjo gjëja nuk të tremb pak që ja. Vetëm një vendim ose një spun të merr dhe njeriu kthehet 100%. Jo, e di pse nuk më tremb. E para sepse për sytë e mia ajo ka përmisu nga këto 2 javë. E dyta, Oneda, zgjedhjet që ti kuptosh që janë të gabuar, duhet i bosh. Ajo i ka bue, ka marrë përsipër, kështu që unë të vlerësoj. Që ta kuptosh që gjoga bim duhet ta bosh. Ajo është që e boni, e kuptoj që o gabim, o lënduar, mund të thusë si dush, edhe pse mos ti e mund që në me, ta fillim i liber tjetër nga e para me Saiden, as i të keqë s'ka. Se liber dytë o përjemë e mirë se i pari. Ajo vla ishte, kur bom takimin bashkë Saide, ceke që unë do të ndryshoj. Në fakt nëse disha se do të ndryshoj e kështu, se do të kisha bom e kom e ndryshu, po e pritë ndryshimin në mënyrë tjetër. A? Edhe nga i takim tjetërin, a di, pa dash të ofendoj, ndoshta Castro ma kupton, Castro duket e njëjta muzikë, po asnjëherë s'ka të njëjtën BPM. Do të thonë Saidja është gjatë gjithë kohës i kemi shkatruar BPM-t. Ka ndaluar fare. Edhe del
del jashtë vetes pa e kuptu se ja do dal. Ndoshta ke dy menje në kokë, ndoshta ke li. Jo, ja, po ja ke tre gjëra të tilla që ti e ka. Dukesh në këtë takim dukesh e njëjta muzikë, po me jo me të njëjtën BPM. Okej, ti do ta shofësh takimin deri në fund edhe pastaj vendos çfarë do thuash, çfarë do flasësh. Ne po flasim për pjesën e parë të takimit, ne nuk po shkojmë më tej diskutojmë pjesë tjera. Ne po flasim çfarë po shikojmë tani. Dola takim me ty dhe nuk e bëra këtë lloj afirmiteti siç ka bërë me Gerti. Sipas kë lloshim apo pra, po flasim se bash ti thesh se do të ndryshoj. Dhe the do të ndryshoj mendim, a the kështu, do të ndryshoj gavetja ime. Po do ndryshoja unë, po unë me ty nuk e ndjeva këtë gjë, do të thotë. Se vend diskutimi, nuk po kam asgjë se se ndjeve me mua më bot. Thjesht po them se kshu ishte ndryshimi jot se do të ndryshoje, këtë po të bëj pyetje. O, Murat, unë kam gabuar dhe kam vendosur diçka. Do ta shikosh takimin deri në fund dhe do flasim prap. Okej. Okay. Atëherë edhe në kam përshtypjen në mbështetje të kësaj që thot Saidja, më duhet ta them që Saidja ka shfaqur interes për Gertin edhe në periudhën që ka qenë në një marrëdhënie me Sergjon. Do të thënë Gertin asnjëherë nuk e ka eliminuar si mundësi, duket që e ka patur një interes për të, edhe pse ka qenë imponimi i Sergjos, po themi që ty të ka frenuar për të dalë me Gertin. Po nuk ishte ai ka qenë diçka që ne kemi parë të vi. Se kot nuk ishte acaruar vetëm me mua. Aty e humi veten, se kuptohet. Janë disa gjëra që kuptohen edhe pa fol. Prandaj. Neda, më thuaj diçka, ti që bëre këtë, ti që e ngrite këtë diskutim, i druhesh diçkaje? I druhem me gjithmonë te unë. Ka një prapasken pas kësaj? Prapasken. Shiko, në parim çdo gjë që nuk ndodh në sken quhet prapasken, po se kam në konotacionin negativ. Se sa ideja thot shumë shpesh që unë normalisht thot do jap prioritet atyre që bëjnë më shumë për mua. Tani, ne e dim që Gerti ka bërë dhe bën shumë për ty. Meraku im është ky. Nëse nesër vjen një djalë që bën akoma dhe më shumë se Gerti, çfarë do ndodhi me ty? Çfarë do ndodhi me marrëdhënien tuaj? Më plotson Gerti. Mdon se ti je rritur mirë se je vajzë pozitive, ke nevojë të theksuar për të qenë vëmendje, për të marrë dashuri, për dikush të të paguajë të gjitha ato që ti s'e ke marrë në jetën tënde. Dhe meraku im është që ti nuk ke mësuar të dëgjosh atë që do ti. Po, unë atë dhe ti thjesht merresh me ata që të japin më shumë. Pra, është unë ta kam bërë shumë shpesh këtë pyetje. Ti çfarë do? Ti çfarë ndjen? Ti çfarë mendon? Unë thjesht dua një njerëz të më doj dhe ta dua kaq. Më japi dashurinë dhe jap dashurinë maksimum. Neda, më thuaj pak me qënë se unë e di që ti ke konsiderat për Gertin dhe është një djalë që ti e ke vlerësuar dhe e ke sënë vazhdimisht në studio. Mendon se Saide e meriton Gertin? Megi, sa e pa fajsh me e me këto fytjet. Jo, nuk më mendoj që e meriton. Po mendoj që... Po flasim për sot. Sot ku jemi. Pastaj se ç'grua do bëhet sa ideja, se ç'grua do ndërtohet, okay, se kush do jetë në tar. Po mendoj që sot për sot mendoj që po pse? E kam me. Po, sepse mendoj që ai nuk duhet të ketë një grua të cilën ta rris, të bëj për atë, ta edukoj, ta ngrej, ta. Mendoj që duhet të kishte diçka. Ka nevojë të më edukoj dikush? Zemra, po ti apo fletëm tani për investim për shkollë, je 22 vjeç, je akoma në moment tjetër jete. Kupton çfarë dua të them? Unë s'e kam kërkuar Gertit këtë gjë. Po nuk është kjo tema, sigurisht s'e ke kërkuar ti, po dëshiron ai, më kupton? Dhe unë mendoj që ai gjë tjetër pastaj. Unë mendoj që ai në këtë pikë të jetës ka nevojë për një gocë që është në një ditë moment me të. Ti nuk je në një ditë moment, dhe ky është fakt. Apo jo? Po ai s'e do këtë gjë. Po sigurisht, ai mund të jetë çfarë lloj gjëje, është mendimi im, më kupton çfarë dua të them? Da, e di që të mungon këtë që thëja, mungon vetëm një gjë, disa herë edhe vajza varet që ka afër, që të jetë më i pjekur, më i rritur. Ore sigurisht, mos e partneri ose të ngre ose të ul. Ashtu është. Do të thotë ajo akoma nuk i di gjithë ato vlerë që ka, moment që u me mua si partner, mund të jetë kukumo lart se mua. Unë mendoj që unë se meritoj një sefer. Po, këtë kam frikun pra se ti hyn në marrëdhënie Gerti si samaritan i mirë. Hyn si superhero. Hyn si qëllimi që ka ata standardon. Ja një sekond, hyn si qëllimi që atë të ajo të zbuloj vlerat e vetes, ajo të ngrej veten, ajo ta vlerësoj veten. Është detyra saj, nëse ne kemi saj, nuk ka asgjë të keq, kështu sa ideja ka. Jo, nuk ka asgjë të keq, nuk ka asgjë të keq. Kjo që thuat ti diçka më kujton pak një leksion të para pak kohëve ose për ta përmbledhur shkurt ku njerëzimi është në një fazë të tij që quhet transcendenca. Ndërlidhje e tij me AI-n e të tjerë. Ti po thua, po flet për një
Kështu si pa dashje të doli një vizion i jotit të 2080-s, 2100-s, kur subjektivisht nga lart vendosim në bazë të cilësive fizike, shpirtërore që secili ka në varësi të një liste, një dosje që mbahet shënim dhe kjo meriton këtë apo atë. Jo, jo, ne jemi në një të. Ne jemi në një format jo. Dashur. Jo, jo, ndjesor. E bëre interpretim gabuar me atë. Po si e bëra atë të gabuar? Ti po thua që ai ti ku e para një nuk funksionon kështu një që në varësi se si është një se si është një burr në jetën e vet do të meritojë edhe një grua të tillë. Jo pra se nuk duroj një sekond, duroj ti një se do të kthesh për do un po un nuk e mbaroj deri në fund. Jo pra një sekond, jo pra një sekond si e bër si gabim. Ky ishte nuk ky ishte konvështrimi. Jo dhe ishte i qartë Neda. Ti po thua ky është një djalë i kompletuar, i shkolluar, i burrëruar etj. Ky ka nevojë për një po e ka shkoj ka një kolegën e vet ai të punë atje. Si se këtë, po këto pasaj në tekstit tash. Në qovë se u mendoj që në partneritet, njerëzit nuk bëhen një Gerti. Njerëzit mbeten dy deri në fund të jetës. Pra është partner. Sa ideja do jetë, sa ideja deri në fund të jetës, ti je Gerti deri në fund të jetës. Partnerët ose të ulin ose të ngren. Frika ime është kjo. Nëse njëri nga partnerët që sigurisht që ti do jesh mbështetja e saj më e madhe, sepse bashkëshorti i mirë, partneri i mirë është një gjë e mrekullueshme që të ngre. Puna është në çdo se ti me vite investon dhe ndihmon të ngrihe, të zhvillohet, të përmirësohet, të bëj rrugtimin e saj, e di kush është frika ime. Frika ime është që mbas 10 vjetësh do jesh ti që s'do i mjaftosh mua asaj. Kupton? Prandaj unë mendoj që në rast të parë është ajo që duhet bëj rrugtimin e saj, është ajo që duhet rris veten, të zhvillosh veten, dhe jo sepse ti kjo që je sot nuk je, ti e di çfarë mendoj unë për ty. Ti e di që unë mendoj që ti je një nga vajzat edhe më të pjekura këtu në promocion që ke. Por ama nuk i takon Gertit të të shtroj ty rrugën me petare. Unë po të takon ty. Unë po të shtroj ai, se unë po e thua më është pyetja, kupton? Dhe prandaj frika ime është këtu e pas 8 vitesh, kur ai çuni të ka dhënë gjithçka, ti vesin aty do të duash diçka më shumë. Nëse pëlqimi në mes, gjërat e tjera nuk ishe fare në dashje. Çfarë do të thotë të takon ty? I takon asaj të bëru të investuar për veten. Dëgjoj, mos e mbaj vetëm tek investimi si termi i parë. Është një rrugtim omegi që çdo njeri dhe sidomos çdo grua duhet ta bëjë me veten e saj. Pra nuk duhet ta bëjë. Do të bëj eksperjenca po thua, do të bëj, duhet kaloj burra të tjerë etj etj. Po them këtë edhe sidomos po e them unë këtë se e di që Shqipëria çfarë mendojnë për këtë punën e burrave. Po jo mi se s'ka asnjë gjë të keqe kjo gjë. Jo, jo, ka keqë fakti që ti interpreton gjërat gabura mbi atë që them unë. Si, po çfarë ti çfarë po thua pra? Dëgjoj, nëse ke qasjen të kuptosh edhe që po them unë. E kam pra ti ke qasje që ma bën gjithmonë të gabuar atë gjë, interpretimet e mia gjëra di bën ti duke ma tak po pra të kshu, siç po e thua ti kshu është, është shumë e qartë. Unë thjesht mendoj këtë. Ti zemra ime, çdo gjë që duhet të bësh për të qenë gruaja që dëshiron të bëhesh, bëje vetë. Pra no, çdo mbështetje, çdo ndihmë që të jep dashamirësisht ai djali, por duhet ta bësh vetë. Sepse nesër pas nesër, nëse gjërat nuk shkojnë siç duhet të shkojnë, e di çfarë thon. Të bëra unë kjo që je thon. Të bëra unë deri tani jam 22 vjeçë dhe të gjitha gjërat i kam arritur vetë dhe jam mësuar të arrit të gjitha gjërat vetë. Okej? E para, e dyta. Nuk kam nevojë për një mashkull që më ndihmoj për rrugtimin tim. Kam nevojë për një mashkull që të më dojë dhe ta dua. Domethënë në atë çift të ketë dashuri. Nuk kam nevojë për një mashkull, nuk kam nevojë për intriga, nuk kam nevojë për një mashkull që të flej me mua në krevat dhe të mendoj diçka tjetër. Po them, në një marrëdhënie dua thjesht dashuri me njëri tjetrin. Pastaj, nëse ne të dy luftojmë për të hetur përpara të dy, është okay. Unë nuk e shoh kur që thua që ti nuk je për Gertin. Nuk më pëlqeu fare. Jo, nuk thash këtë, thash në këtë moment të jetës kam merak që ai do mbi jap dhe kur të mbaroj. Kush do ishte një moment më i përshtatshëm? Po sa ideja të ishte paktën në një moment tjetër me Gertin. Pra, të ketë mbaruar, të ketë vendosur çfarë do bëj për të ardhmen. Po e diti që unë kam mbaruar për të ardhmen time. Po zemra, po jeni 22 vjeç, në ne dashur, ne do të duam të marrëdhënien tonë ta krijojmë. Ku është problemi? Po s'është problemi, më ti vazhdo krijoj marrëdhënien. Po po them të do zgjënjë. Bëj një pyetje on ty. Ti je në një moment tjetër me Gertin. Siç është Gerti? Pra që ai e di çfarë do, është gati të krijojë familje, ka mbaruar shkollën, ka një punësim të rregullt. Ai është rritur. Se dy njerëz si të lidhen duhet të kenë këto, duhet të kenë këto frekuencë. Po, nuk po fare, pra, ti sot je offside në gjërat që. Jo, jam shumë side unë, se ti vi çeke shumë në merak se si do ndihet ky pas 10 vjetësh. Ne di çfarë ndodhi, o ju shoku mar pas 10 vjetësh, si do ndihet Gerti pas 10 vjetësh kur t'japi çdo gjë. Po Gerti ka problem ne da. Kështu që është meraku ime nuk ka lu stadet e jetë. Do të më të dalun, do të para kohe, nuk do shkoj deri te faza e Gertit.
Kupton? Unë jam 22 vjeç, deri tani kam arritur gjitha gjërat vetë si të thash. Po shumë mirë. Po them, edhe unë mendoj që ti do të vazhdosh ta bësh këtë gjë. Po unë po e vazhdoj ta e bëj, nuk është se do të vazhdosh ta bësh këtë gjë. Po ne da, atëherë ti po thuaj që Saidia duhet ta postpone, pra duhet ta shtyj këtë njohje me Gertin, të shkollohet, të ketë një profesion dhe pastaj ta ritentoj. Jo, unë po them këtë që ndërkohë që ti shijon marrëdhënien tënde me Gertin, mos lër pas dore rrugtimi që keti për të bërë për veten tënde. Pra mos e bësh Gertin komplet gjithë si mashkull. Pra po, kështu që mos e bësh komplet gjithë jetën tënde me Gertin dhe ajo që të jep Gerti. Unë çfarë dua të them, duhet të thosh ti japësh ti vetes tënde rreth para sa ideja të jetë kryesore për veten tënde. Duke i dhënë, do nuk e ndalon dot njerëj, kupton? Ai nuk po më ndalon mua. Tash i se për të ndërtuar kështu personazhe të një romani, të gjës ti po thua tani praktikisht edhe unë s'po e marr vesh edhe që nuk dua që ta keq interpretoj gjën tënde. Pra, ti një ke hallin e saj ide se ky do investoj 10 vjet e pastaj ky do lodhe, do ta lëri këtë braktisur, do ju investu të kjo të shkollim do i thoj mije brapsh. Ti ke hallin e saj ide një dhe pas 10 ditësh ke edhe hallin e këtij zotërisë tu që ky do japi atë për alternativa çdo gjë të kjo ta është në qendër vëmendje se kjo do iki. Pra ku do ngelet ky? Këtë hall, ti ke këto dy halle, në ditën kohë, prandaj këta nuk bën për njëri tjetrin. Ti e bëre pak më, domethënë më miqtore si gjë. Pak a shumë le të themi. Me gjërat, unë se kisha ke puna fizike, unë nuk është punë, po më thelbësore dhe më shpirtërore. Shpirtërore të bëhen në varësi të gjërave fizike. O ne ta bëj sekonda se ke një sekondë ta mbyll fjalën, ta mbaroj. Me gjëra fizike shpirtërore, siç po thua ti, gjërat shpirtërore bëhen në varësi të komunikimit dhe marrëdhënies fizike. Pra, ti po thua që kjo të bëj një rrugtim nga dashnorit e dashnorit jo, e burrit. Se po një sekondë se nuk është aq vulgare, nuk është aq gjë tash. Do shkoj te burri. Kur ti thua që unë thash këto, unë se thash. Se kam po çfarë po thua pra? Ke hallin e moshës, sa çfarë halli ke se nuk po ti je pa çfarë. Ti je 30 vjeç i formuar i pjekur. Ajo është akoma duke u formuar, duke u pjekur. Kush cili është problemi? Pas 8 vitesh Gerti, sa ideja nuk është më njëti person që sot. Ti do jesh i njëti person që je sot. Çfarë do ndodhi kur ky mund të gjendet ky do lëri sa ide, ky do ketë dy dashnora. Ku ja diti këtë ditë? Po pra tash. Ku do jetë ky pas 10 vjetësh, pas 10 vjetësh? Okej, atë ta ulim nivelin e diskutimit, ç'a të them. Po jam se s'është ulë diskutimi tash se ti tash i vona bën kështu. Ti do jesh një tip person? Mendoj që po. Kjo që ka hallin e Gertit dhe hallin e saj ide. Ne se kemi askush, si do që të jetë. Ose kemi mendimin tim, po them. Po flas. Do të thotë se sigurisht që kemi, mbase Saidia mund të jetë rasti një vajze që ka vuajtur dhe ka patur shumë eksperjenca jo të thjeshta në jetë. Ma se ky është momenti në jetën e saj që mos ta vrasë vëmendjen ai shumë. Po jomi po pse duhet të ketë eksperiencë? Po jomi po pse ja bën rrugën të shtruar me sigurisht, sigurisht mos o kanë bërë një luftë që ti ta shikosh atë çunin dhe ti japësh mundësi ose ka. Unë thjesht mendoj që ky do jetë rrugtimi, ti do rritesh, do zhvillohesh dhe ai do jetë një tip person. Aty çfarë do ndodhi? Më kupton çfarë dua të them? Po më le të ndodhi më ndaj, le të ndodhi kjo më ndaj. Kush është problemi kush ndodhi kjo? Shumë as unë di si sot me ke, as ti nuk e di si ndodh tu e okay. Pa pas shumë vitesh. Si është hipoteza janë? Ta shohim vesh, ta shikojmë. Duke të kur të vini tek hipoteza, janë hipoteza si ke anë si ka ana tjetër. Nuk e di mas ne të dy, kështu që prandaj jeni të ftuar, po ja themu që ta vini tek përputhen 374. Okej, në tre sezonin e 374 të përputhen, ne presim që ju të na thoni. Apo bie 374 vjet. Po dashuri e pavdekshme. Ju të jeni Romeo dhe Julieta, prandaj nuk ishte një lapsus. Tani, e di që duhet kalojmë te pjesa e dytë e takimit, por nuk do ta bëjmë, sepse Gerti ka patur një kërkesë. Ai në kokën e tij do të shuajë të gjitha drithijet që kanë mbuluar këtë marrëdhënien e tij me Saiden apo qoftë edhe vetë Saiden si figurë në program. Ai ka shumë pikë pyetje që do t'i sqaroj një herë e mirë për të larguar çfarë do lloj keqkuptimi si për publikun, që tha dhe ai që e ka shumë të rëndësishme që ata ta njohin Saiden për atë që është, por edhe për veten e tij, pra për të ditur se sa i sigurt është Gerti në hapin e radhës. Për të qenë i sigurt në hapin e radhës, ai duhet të vendos pikat mbi i dhe këtë gjë mund t'ja bëj vetëm Saidia. Prandaj Gerti ka vendosur ta sfidoj të dy, Gerti dhe Saide do t'uleni tani tek këndi i takimeve dhe do të bëni një lojë të vogël. Gerti do të pyes Saiden, pra do të bëj disa pyetje për gjithë pikpyetjet e paqartësit që kanë kokë, dhe ti duhet i kthesh përgjigje bindëse për të, ku ti vërtet e sqaron dilemën e Gertit. Nëse ti nuk ke një përgjigje bindëse apo nuk do të përgjigjesh, të pret një menu me tekila.
Faleminderit Gerti. Pra thuaj përgjigjen ose do kthesh shocin e tekilës. Okej, në rregull. Që nuk është çaj. Hajde sa i përballoj sfidat. Do të bësh shumë tekilë. Asnjë përgjigje sa i dëgjoj. Është vërtet apo sfidë? Asnjë përgjigje sa i dëgjoj. Unë mendoj që edhe do përgjigjet edhe do kthej tekilën. Parën. Atë jo tjetër. Ajo është një fit. Po si ti komentoj? Ti keni puf gota. Kuptimin pra. Unë s'po ktheja si përgjigje, po e filloj t'i pitë gjitha. E, është e kjarët, është e kjarët, dhe i dhe. Por e ti pse nga të sponsor i dhe një tjera? Dhe bëm tap. Kaloj e një bush. Lopi, një gëllë, raki. Por ne da, mos të bësh shumë shokë, se unë jam në balë, se opa. I kam parë një YouTube sa i gjëra. Nuk kanë ikur në aktu që se kam bëndjen. Jo të sakritikosh një ri, jo të bësh një ri. Po flas me vedatin, mos po flas me. Mirë, mirë, tash ju kujtova, tash i merren sa gjëra që i pash në YouTube, thënë që më kanë ikur në emisionin. Ti i pash në emision? Un kam mbajtur, po pra më kanë ikur, se u këtu vjen një moment që zhbllokoj çoj trurin Mars, edhe nuk merrem këtu në çfarë momente edhe vetëm kur e shoh në YouTube gjën. Ti ke për, po pra më kisha thënë ti ke natyrë sakrifikon, un s'jam ai që sakrifikoj, mos sakrifikoj, sakrifica më. Kjo është televizion, un them atë që mendoj, atë që duhet kështu teme, kështu do bëj. Kështu që pa sakrifikuar mos vëm un duki dashi ti sakrifikon, ti je mirë botën që nuk sakrifikon. Nuk e kuptoj për çfarë është kjo sakrifica. Do ta jap un të specifikisht atë në sekondin e YouTube-it që kam parë. Mos hidh, mos gjuaj, domethënë, me kështu gjujtje intelektuale duke ulur un bisedë, do ta ngrejun nivelin e bisedës. E ngrejun se prandaj ikin në New York, ikin në universitetet më të mira, jap leksionen eta, po po deshe po. E pra, mos i mua ulë dhe bëre. Shpirtërorja, fizika, shpirtërorja pra se fizika do të kapi dashnorin, haj manallin, vazhdo jetën, të krijoj drama të gjëra ti të shkoj ti këto po tu. Shkoje gatshme te ky njeriu pasi ka kaluar, se prap ishte e paqartë gjëja. Jo po e nxorë ti, s'ma the ti, ma the un. Kastro. Ke një shqetësim? Ka një ratri për diçka? Je mërzitur për diçka? Unë kanë gjetur pra në disa momente, në disa momente. Se ta thash, në disa momente do hallakas më ne, këtu iki shkëputen për ca sekonda që mikin, kur i kam parë në shtëpi me qetësinë, ca momente jam ndier pak nga Neda, në rastin konkret. Kjo është. Gjë që e kam parë edhe në qëndrime pas, kështu që është ndjera e Neda, ti funksionon me energji edhe unë me energji, po çështja është këtu nuk jemi për të kolapsuar, se ti nga një anë sa do mos bësh media dhe show, në anë tjetër e bën show në anti-show, bën kështu një lojë psiko... Gjë që unë e kam darë këtu për mos bërë lojra psiko, filloj të bëj lojra psiko individualisht me se cilin konkurente, këdo këtu pasaj bëhet një tjetër gjë, çorap. Ti po tenton edhe po bën sikur nuk po e kupton gjën, por ti po e kupton gjën, e vërtet. Në qoftë se do e kuptoja, do të ktheja përgjigje se nuk jam nga ato që nuk kthej përgjigje, po se kuptoj ku e ke fjalën dhe un kam hallet e mia në jetë, nuk mund të arrit të rit puthem për qafohem në përpara skena me njerëz. Sto fa njëri këto fare dhe asa kërkon njëri fare se kuptove fare. Përkundrazi un jam natyrë, kështu që sa spreka s'bëj bile se kur vin e kam si me siklet për mos ofendu tjetrin, me thon drejtën. Nuk jam natyrë shumë me prekshme, bezdise me të ndrejtën. Po ke qenë sa momente pra që ke gjujtur me spondra, me gjëra që ti sa un sakrifiko kam, me demek në ndonjë moment që kam rritur zërin do jina gocat. Si shta thash nejta un kam në tjera mendime me timen, un jetoj në të paktën 2073-shin, të paktën. Dhe mendoj që shpirti njerëzor, siç e quajmë ne, në një moment shumë të afërt do të unifikohen të gjithë shpirtrat dhe do të krijohet një ndërgjegje madhe. Pra, për mua nuk ekziston grat edhe burrat. Unë kam empatinë dhe energjinë varësi se si ndjej këta si pila. Dhe në një moment unë gjoja si sakrifikues apo duke i rënë me spatë në rastin konkret Albës, ti që bën kështu të tjera lidhje, unë nuk jam si Castro që i bie për sakrifikuar për të marrë vëmendjen. Unë vëmendjen nuk marrë ti Neda, apo në një kish bërë si emisioni Castro Show, ku diun çka ke thënë ca fillime që më kanë nikur. Kaç ish ky? Ka 27 vite karrierë, çfarë të bëj unë tash? Ta mbyllgojnë unë tash. Mos. Po ta mbyllgojnë pra, s'po flas pra. Me që pak bujë, kur ti jam këtu atëherë unë do flas. Po flas më shumë mirë do bësh të flas. Po pra, po mos gjuaj tash, ose mos bjer mua direkt ose mos fol aty të thuash unë nuk jam si Castro që sakrifikon për të marrë vëmendjen. Kur e kam thënë? Unë edhe po të rik do si pem tash, ja do rri do ulem këtu tash, do marr vëmendjen, nuk do flas ja këtu. Vazhdoni programin, do rri unë këtu. Po më edhe unë vi rri aty me ty. Hajde rrim të dy. Po më jau direkt tash të dy. Ha. Doni të flisnim. Jo do e shohim këtë këtu ajo. Ky se kupton që s'mund të
ndodhin brenda meje gjëra për një njerëz që un kam 15 vjet që ndjek dhe adhuroj çdo këngë për mend, edhe kam qenë e para që kam një prit, mendoj që është reagim i egzageruar, po dhe u prandaj nuk po e vras mendjen fare sepse edhe ti e di deep down që është reagim i egzageruar. Gjithsesi, nuk mund të bëj un me askënd këtu atë që kanë bërë me mua vjet zemra. Kur në 100 milion vjet nuk do ndodh. Se kam parë, nëse do të kam parë unë di un. Nuk e di edhe. Dhe s'do bëj un gjëra që më kanë bërë mua në korris që i kam vujt vet. Kështu që po flet për Ariani, ka bërë Ariani një gjë ku ka qenë. Jo, nuk e thash. Ja ma ullet, ju shfryve vazhdoni ju zoja, zotrin, jo, jo, hajde qore. Hajde, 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 se më ullet, mua unë qim kile, hajde, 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 po si, jo, isë këtë do të ferdi, që të ngrim da, ne da. Hajde, për qafon, zëra, se dhe unë janë e besë më të këmë. E për qafoni, jo, prit. Unë nuk kam asgjë, sinqerisht, unë ty të kam të dua fort dhe të vlerë super vlerësor. Jo, ta kam sinqerisht dhe nuk e di nëse ke ndjerë në një moment. Po nuk e bëj dot, edhe ta them me zemër në dorë. Absolutisht nuk kam bërë asgjë. I vetmi problem që kam unë ndonjëherë me ty është kur këto gocat i ngacmojnë më shumë se ç'duhet dhe unë nuk e di pse kam marrë një rol që hajde do e ndihmoj unë se këto janë gocat i opinionistë dhe e ndjejnë. Po me ty asnjëherë, ti e di që unë jam super tifoze e jote. Mirë. Na falni për. Mirë. Ishte një përballje opinionistësh. Mund t'i vini çfarë do titull që të doni, por kjo ishte absolutisht një përballje opinionistësh. E gjithë. Nuk e di, s'kam, dua të kem besim që e keni zgjidhur plotësisht. Me ato uljen aty poshtë në sofër, vetëm pak tekila ju mungon. Por do shikojmë. Kthehemi tani tek Thelbi i Mamzuri. Ktheve ti me Saida? Ta bomi cheers, e kapi që i dhe ndekt. Fëllë me një. Vrojti, vrojti. Hajde, hajde qikojmë njërë qa do bënë ju të dy. Sfida, e vërdet apo sfid me Gertin dhe Saidan? Ta ne jenë disa pytje, pak provokuse, ta dish. Po da fillojmë avash. Avash, e. Po. Gjeni pak zërin, t'ju gjëjmë dhe ne këtu. Kështu që pytja par është, hera fundit që ke bërë raport seksual? Para 7 muajsh. 7 muajsh? Po. Ara sa? 7. E vërtet, a? Po normal, a, s'të bindë të kërgjë? Jo, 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 e vërtet, a, më bindë, po tjetër. Okej. Okay. Do besu fjallën tate. E dyta, kush të pëlqen më shumë fizikisht nga mu, Sergio dhe Murati? Ti. Bani që. Pëlqen? Po. Okej. Okay. Ti tja tret. Po. Ki pas imaginata seksuale për Sergion? Dua ta cek pak të pjesën të takimi dhe nuk është vetëm pjesa dytë. E kam grisur atë gjën që do thot kam baruar. Unë këtë gjë do ta pi për ty edhe jo për Sergjon, që do thot nuk më intereson fare më ai njeri. Inshallah përgjigjesh vërtet se po s'kam besim do pish akoma, prandaj. 4. Ke tradhtuar ndonjëherë? Kur. Për dashurin kur. Nuk e bëj këtë gjë kur. Më mirë ndan nga ai person se sa ta tradhtoj. Është në karakterin tim që nuk e bëj kur. Ke provuar marijuana një herë në jetë? Jo. As cigare nuk e pi. Nuk e bëj kur këtë gjë. Nuk e pi, nuk më pëlqen dhe njerëzit më thonë që a e piti? Jo. Sigurt? Jo, po. Pyetet i bojon. Po mirë. Ti do të bojon e ke rallën okay, te futa unë. Nuk më pëlqejnë dhe meshkujt, njerëzit që pin marijuanë. Nuk do doja të lidhesh akord me njëri të tillë. Din me bot twerk? Nuk e di. O do bosh twerk o do pishi tequila. Vendose. Po pi tequila. Jo, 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 jo. Po pi. Nuk di të bëj. Po do bosh ta. Më mirë bëj twerk. Më mirë bën ta. Më mirë bëj twerk se ta. Po nuk di të bëj twerk. Po ndoshta do bosh aq tap që do ma bosh twerk në fund pastaj. Po mirë, ti si mash do të shikoni gjithë çuna duke bërë twerk. Po ti da bosh për mua, dashjo ju. Po nuk di të bëj twerk. Po të mësoj. Vetëm do të kërcej të bëj për twerk. Ja, unë si më bëj twerk. Dashjo ju twerk. Po nuk di të bëj twerk. Ja. Ja. Se ke mbaruar. Më mirë bot twerk. Është rapar që bot twerk më mirë, sesa të pish gjatë të tequila. Nuk di të bëj twerk. Po sa gale, më kërce, kërce seksi. Do kërcesh për Gertin? O, që më ka zhe në mikë. Ta ta. Ua, mund të kemi një këngë nga regjia?
Bravo! Bravo, Taika, në shove një raket në hënë! Jam tavo, Meg. Sa problem, se 6 pyte kemi bo, kemi koma më shumë se 10. Aha, do pi prapu, në vërstën. Besu se po. Hajnëherë. Shtata. Po të shkosh me një ishu për një javë, cilin nga meshkut do të zgjidhje. Javë, ha? Javë? Javë. Nuk do pak. Nuk duat përgjigje. Pisho prap. Oke, përthe me ti. Ja, zbëshe, pisho prap. Për ata nuk jam me për këtë emision. A ishë lëmë, për në të ashtë. Ta ma shmend. Përgjigje me sinceritet, të dhe shpije. Okej. Vjëllë. Ki gënyra shoqen e ngusht një herë një jetë? Kur, jam e së gjithë të kur? O, Gerti, e beson t'i këtë e beson? Nuk e beson, besoj. Jo, këte po. Sa gale, se e në të pytje ka, ma unë da. A, këtë tjera. O, Gerti, jo me... Po, përët se kjo ke pytje kësho e thjesht. Ti që ke pa shpirt, mëre. Një, ndollon në kastile, këtu da pish sigura. Je pinduar për puthjen që i dhe Sergjës. Shumë. Futja! Futja sa ide, futja! Ta ma shmend për zotin, këtë në vajtë! Rëull! Sa kota kam pjerë? 2, 4, 5, e pështë 5 ta. Okej. Opa! Brava sa ide! Vjëll? Vjëll qërë vjëll? Po, me dënu shumë rëndë. Në me do thush të vërtetën. Nuk kam pyrë kur në jetë. Se kam baruar në me në to pak më të omër të. Ki puth ndo një herë një vajzë në jetën të ndë? Jo, kur, se për i këtë një. A, asë jërë. O, asë të keqës ta. Se bëndi e ke për ti. Asë të fizika për ti. Po, pëse me të duke që nuk kam pyrë dhe unë tequila, dhe përgjyqe mund? Po, Mengi, nuk kam bërë. Hajtë se, s'kam bërë uaj. Dëmë bë vjeta. Kim betur mik me x-in tënë? Po. Rofsh. Po, pijo më pëste një. Pije. Ty lute pije. Po. Ajo që lë pak. Pije dhe këte, se ka shumë. Okej, vazhdoj. Ka të mbë vjeta. Kush është njeriu më i rëndësishëm në jetën tënde? Familja? Okej. Unë si produksion, jo, e vjaftë të drejten që edhe mund të njëshit me nga që. E fundit o. Jo, jo, ka njerë. Okej. E fundit. E do sa i dhe të vazhdoj? Edhe një, ake. E fundit, ka e më një. Aji, vërta i rrë. Pyta shopën e me që ta. Aji, dhe. E shef jetën të ndë e martuar me mu? Sa shumë dashka u gërti. Qa tha, qa tha se kuptova? E shef jetën me mua? Po. Osa i dhe pëse pivo jetë. Më coj qik! O gërti, lërë aty! Lërë aty! Jo, më të lërë. Lërë, lërë. Ja, dhe të qaj. Po qa për me të pi, do qakë që shë Saidën. Gerti, vetëm në kramu të asilë është Saidën këto. Hajde, ta popa. Që nuk shofë një dotë. Okej, okej. Hëtë së ndatë apë? Jo, nuk e ti. Sa baje. Lash mamë. Okej. Kapu. Nuk ti qa popaj. Hajde, bravo. O Gerti, piva për fajnë të ndë. O Zahina. O jeta, jeta, jeta. Dhe pra vogën të të. Me jam ta. Mungoj në akoma dy pjesë. Si do të komentojmë në dy pjesë, o Zahide. Janë dhe dy pjesë takime, o Zahide. E po para kohë në po. Iko Gerti se mbaj. Gerti, shko, lërë të shoqet. Ikë shpi, ikë shpi. Jam ta, mu i përket me të.
E di se vjera dikon të përfit një sekundë. Oh, wow. Je mirë? Zda harroj kur. Mirë, se e di që duket pak... Duket pak agresive, edhe për njerëzit që kurta kënë parë, Saidi është shumë e sigurt. Po, është një vajzë që e te kaloj pak me pijen, por është në duar të sigurta. Ne e dim që aja nuk do të shkojmë në shtëpi me Gertin pas kësaj. Dhe sigurisht ne e dim që Gertin nuk do donë të shfrytëzonte Saidën në këto momente delikate. Apo jo, Gerti? E vërtet. Me gjitha të përpyetjen e fundit, shumë e zgjuar Saidja! A mund t'am t'jemi? Saide, Saide! Saide! Oke, oke. Se ode? Drejto ku rizin? Ku mund t'em? Hajde, drejto ku rizin. Hop! Më zuri? Oke, si një ujë, më kini ujë. Saide, e gati që ndihush pjesën e dy të takimit? Po, po. Qa ka ndodhur dhe pjesën e dy të takimit? Po, diu.